Suria El Kef Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Të gjithë e lafdrime i qofshim vetëm Allahut I cili i ka shpalur robit të vetë Muhammedit Librin, Kuranin Dhe nuk ka lejuar në të as një shtrembrim Një liber të drejt e pak undrëthanje për të paralajmëruar një dënim të rënd prej ti për jo besimtarët, e për ti përgëzuar besimtarët që bëjnë veprat mira, se do të kenë një shpërblim të mregulluashëm, gjenetit, në të cilin do të qëndrojnë për gjithmonë. Si edhe për ti paralimruar ata që thonë se Allahu ka birë, kur farë djenie nuk kanë ata për këtë dhe etrit e tyre nuk kishin. Sa e rëndë është ajo fjalë që del nga gojtë të tyre, ajo që thon ata është veç se gënjeshtër. Mos vallë, do të shkatrosh veten nga pikëllimi nëse ata nuk besojnë në këtë fjalë. Kur'an. Gjithçka në tokë ne kemi bër vetëm si stoli për ti provuar se cili prej tyre do të jetë më vepërmir. Çfarë kanë në tokë, do ta bëjmë pluhur edhe A mos më ndove ti se shokët e shpelës e rekimit ishin nga shenja tona më të qëddiqme? Kur djelmoshet u sërhuën në shpelë, thanë, O Zotë i ynë, në dhurom shirë nga na jote dhe në jepu vëzim të drejt në tërë qështjen tonë. Ne u ambyllën veshë, i vumë në gjumë në shpelë për shumë vite me radhë që të mos dhjonë. Pasta i zgjuam për të parë se cili prej dy grupeve do të ishte më i mirë në llogaritjen e viteve të qëndrimit në gjumë. Ne po të tregojmë historinë e tyre me saktësi. Ata që janë djelmosha që kishin besuar në Zotin e tyre dhe ne u ashtuam atyre udhëzimi. Ne i forcuam zemrat e tyre me besim të qëndrueshëm dhe ja ata u ngritën dhe thanë: Zotë yë në shë zotë i kjeve dhe i tokës, në kur nuk do të adhurojmë as një zotë tjetër përveç ti, Po të abënim këtë, do të thoshim një gënjeshtër të shëmtuar. Këta njerëzit tanë kanë adhuruar zotat të tjerë për veçati, përse nuk sielin ata një argument të qartë e bindës për atë që bëjnë? A ka më keqë bërë se e i që shpiv gënjeshtër ndaj Allahu? Për deri sa jeni larguar për e tyre dhe preja asaj që ata adhrojnë përveç Allahut, atë herë strehonin në shpel. Zoti juaj do t'ju dhuroj nga mëshira e ti e gjërë dhe do t'ju lehtësoj qështje tuaj dhe qdo gjë që është në dobin tuaj. Dhe ti e shihje djeli, kur gonte, anonte të prej shpelës tyre nga ana e djath, e kur përëndon të largohi nga ana e majtë tyre dhe ata ishin i një vënd të gjërë në mes të sajtë. Kjo është një nga shenjët e Allahut. Ate që e uvzon Allahu, a i është i uvzuar dhe ate që a i e lënë humbje, ti nuk do të gjesh për të as një mbështetës që do të qonde në rrugën e drejtë. Ti do të mendoje se ata i janë zgjuar ndërsa ishin duke fjetë. Ne i rotullonim herë në kraun e djathë e herë në të majtim. Qeni i tyre i kishtë shtrirë këmbët e para pranë hyrjesë, Si kur të kishtë hasur në ta, me siguri do të kishtë e ikur imbushur me frikë për i tyre. Kështu, ne izgjua më ta që të mund të apjes një njëri tjetrin, se sa gjatë kishin fjetur. Njëri për i tyre foli e tha, sa keni ndenjur këtu? A ta thanë, kemi ndetur ndoshta një ditë ose një pjesë të ditës. Më në funda ta thanë, Zotë ju e e di mësë miri se sa keni ndetur këtu. Tani një dërgojë një njërin për jush me këto monedha argendi në qytet, që të zjedh ushqimin më të mirë dhe t'ju asiel juve. Dhe letë ketë shumë kujtese mirë sielje, e të mos i apë të kuptoj as kujtë për ju. Sepse nësa ta qytetit vinë të ju, do t'ju vrasin me gurë, ose do t'ju kthejnë në fenë tyre, atëhere kur nuk keni për të shpëtuar. Dhe kështu e bëmë rastin e tyre të njohur të njerëzit që të kuptojnë se premtimi Allahut për rinjallin është i sigurt dhe se nuk mund të ketas një dyshim për orë në gjukimin. Dhe ja, ata bisedonin për qeshtje në tyre me njeri tjetëri. Disa thanë, ndërtoj unë i atyre një ndërtesë si shenjë, Zoti i tyre di më së miri për ta. Ndërsa ata që ishin më të pushtet shumë thanë. Do të ndërtojmë një vend adhurimi, tempu, në hyrje në tyre. Disa thonë, ishin tre dhe i katër të ishte qeni, të tjerë të thonë, ishin pes dhe i gjasht të ishte qeni. Këto janë hamendësi. Ka edhe të tjerë që thonë, ishin shtat dhe i tete ishte qeni. Thuaj, Zoti i me di më smiri në umri në tyre. Janë vetëm pak që e di në që qështje në tyre, pra ndaj mos polemizo për ta o Muhammed, përveç se me atë që është e qartë, dhe mos pëtë askant për ta. Dhe mos thuaj i kurse si për diçka, unë do të bëj pa tjetër këtë e atë nesër. Pashtuar, në dashtë Allah, e kur të harosh, përmende Zotin të ndëthuaj, shpresoj se Zotin im do të mjap një udhzim edhe më të mirë. Ata që ndrua në shpel në tyre 300 vjetë, djelor, duke shtuar nëndë për vitet hanore. Thuaj, Allahu e di më miri sa kanë ndejtu. A ti i të konë fshekëtësia e qieve dhe e tokës, sa qartë shikona i gjithë shka dhe sa mirë dë gjonë a i gjithë shka. Përveç ti, Allahut, ata, njerëzit, nuk kanë as një mbrojtës. Në vendimin e ti, nuk mund të përzihet askush. Ledzo atë që të shpalur ty nga libri zotit tëndë, askush nuk mund të ndryshoj fjalët e ti, dhe ti nuk do të mund të gjesh as një streh e mbrojtje përveç se te ka i. Bëj durim e që ndro vetë me ata që e lusin zotin e tyre mëngjes e mbramje, e që kanë për qëllim kënaqësin e ti dhe mos i hiqë sytë prej tyre të kërkosh stolit e kësaj bote. Mos ju bindë ti që ja kemi shkujt zemrën prej përmëndjeson dhe i është dhenë epshit vetë, sepse puna e ti ka maruar. Dhe thue, e vërteta është nga zoti juaj, e kusht të doj, letë besoj, e kusht të doj, letë mohoj. Por Për jo besimtarët, ne kemi përgatitur një zjarë muret e cili do t'i rëthojnë ata. E nëse kërkojnë shpëtim, do t'u jepet ujnë zehtë si bakër i shkrirë që do t'u apërvlojë fytyrat. Sa e t'mershme është ajo pije, sa vendi keqë është aji. Leta dinë ata që besuan dhe bën dhe për mira se ne, nuk do t'ja humbim shpërblimin ati që është bëmires. Ata e kanë vendin në gjenetin e adnit, në për të cilin rjedhin lumejnë. Ata do të stolisen me byzilyk floriri dhe do të veshin robët e gjelbra prej mëndafshit holdë trash, të trasht të qëndisur. Ati e do të qëndrojnë të mbështetur në shtretur të lartë, sa shpërblimi mregulluashëm, sa vendi bukur është a tragoju atyre si shembul historinë dy njerëzve. Njerit prej tyre ne i dhamë dy kopshte rushi, vreshta, dhe ato i rëthuam me hurma, e midis tyre kishte fusha me bimë të tjera. Të dy kopshte të jepnin frutat e veta pas një mangësi. midis tyre në bëm të rjedh një lumë, a i pati prodhimet shumët, duke ju krenuar, i tha shokut vetë besimtarë unë kam pasuri më shumë se sa ti dhe kam kra më të fortë. Kura i hyrin kopshtin e vetë së bashku me besimtarin, duke dëmtuar vetë vetën me mos besim, tha, unë nuk mendoj se kjo pasuri do të shkatërohet në njëherë. As nuk besoj se ora e kjametit do të vindo njëherë, por edhe nëse do të më kthejnë të zote im, pa dyshim do të gjej diçka edhe më të mirë se kjo pasurri shoku i vetë, pesimtar, duke e qortuar i tha. A e mohove atë që të kryoj nga dhejo, pastaj nga një pikë uj dhe pastaj të bëri njërit plot? Por unë besoj se Allahu është zoti im dhe unë nuk i bëj shok zotit ti maskant. Përse nuk the kur hyrë në kopshtin të ndë, qëfar do Allahu bëhet, s'ka fuqi i pandihme e Allahut edhe pse më shesë se unë kam më pak pasuri dhe fëmi se sa ty. Unë pres që zoti im të mjabë diqka më të mirë se kopshti ytë, ndërsa për kopshtin në tëndë presë në një fatkesi nga qeli e a të gëdhi i rafshuar. Ose ti shteroj ujë dhe ti të mos e gjesh më kur, dhe kopshtet e ti u shkatruan vërtet, a i për plaste shuplakat për shpenzimet që kishtë bërë në tohë. Ato u shkatruan që në rani, përandaja i thoshte, oj, mjeri unë, si kur të mos i kisha bërë shok zotit tim. A ti nuk i dolin do një kra, që të ndihmonte nga dënimi Allahut, ndërko që edhe vetë nuk mundi të ndalonte. Në të tila së prova, ndihma vjen vetëm nga Allahut, zotit i vërtet. A i është mëj mirish për blyës dhe a i je përfundimin më të mirë. Tërgoju atyre shëmbullin e jetës së kësaj bote. Ajo është si ujë që ne lëshojmë nga qili dhe bima e tokës e thithëtë. Por më pas ajo bëhet si bari thadhë që është përndaj në errat. Allahu ka fuqi për gjithë shka. Pasuria dhe fëmijet janë stoli e jetës së kësaj bote. Por veprat e mira që mbeten gjithmonë, janë më të mira të zotë ytë dhe janë shpresa më e mirë. Një ditë ne do t'i shkullim malet dhe do t'asho është tokën të shesht e të shkretë dhe ne do t'i t'u bojmë të gjithë pa palën askan pas. Ata do të silën të gjithë para Zotit tanë të reshtuar e do t'u thuet. Tashma keni ardhur para nesh ashtu si që u patëm kryuar her në parë. Por ju o muhues, mendonit se ne nuk do të saktonim për ju një ditë takimi për gjukimë kur libri i punve do të vijet për para, ti do të isho është gjuna këtjarët të friksuar nga shënimet në të që do të thonë të mjerët ne, qëfar është ky libri që nuk kalën as një vepër të madhe apo të vogël pashnuar. A ty do të gjenë të shënuar gjithë shka që kanë bërë. Zotë i ytë nuk i bën pa dretësi as kujtë. Kur u tham me legve, bëni seç dhe për ademin, ata ranë në seqde, përveq i blisit. A i qenjë nga gjindët që nuk e respektoj u urdrin e Zotit vetë. Val, anë vendin tim do të konsideroni si mik atë dhe pasartësit e ti, nërsa ata janë armiqtuaj? Sa këmbimi shumtuar dhe i pa drejt është këj. Unë nuk i bëra ata, shejtanët dëshmitarë të krijimit të qieve të tokës, e asë të krijimit të vetë atyre. Unë kur nuk do të merja për ndihmëtar ata që të njerëzit në humbje. Një dit, a i do të thotë. Thirini për ndihmë ta, për të cilët pretenduat se janë shok të mi. Ata do të i thërrasin, por idhujt nuk do t'u përgjigje. Ne do t'u fusim u rejtje si dënim me styre. Keqëbërësit do të shojnë zjarën dhe do të binden se do të hidhen në të dhe se nuk do të gjejnë shtek dalje prej ti. Në këtë kuran, ne u kemi shpjeguar njerëzve gjdo loj shembuli, por njeri u kundrështonë më shumë se gjdo kusht tjetër. Pas ardhje së uvzimit, njerëzit nuk e pengon as gjë që të besojnë dhe ti kërkojnë falje zotit të tyre. Ata vetë shpresin t'u bjen edhe atyre fatkisit e popujve të parë, ose të vi dënimi balë për balë. Ne i dërgojmë profetet veç si përgëzuën e qërtuës, por ata që më përdorin të pavërtetat në polemikat e tyre, me qëllim që për mes tyre të dopsojnë të vërtetën. Ata talen me argumentet e mija dhe me ata që kërcenohen. E kush është më i pa drejt se a i, i cili pasi këshillohet me argumentet e zotit vetë, u a këthen shpinën në dhe haron atë që bëri me duart e veta? Ne kemi vën bi zemrët e tyre mbules që të mos e kuptojnë atë kuranin dhe në vesht e tyre shurdhërin, prandaj edhe nëse i thret në rrug të drejt, ata nuk do të pranojnë kur u dhëzimin. Por, zote yt falë shumë dhe ka më shirë të madhe, si kur ti ndëshkonte me njëherë për atë që kanë vepruar, do t'ua përshpejton dhe dënimin. Por ata i pret koha e premtuar për logari, nga e cila nuk kanë për të gjetur strehim. Ne i shkatruam ata popu kur bën pa drejtësi, dhe për shkatrimin e tyre pa të nëcaktuar një afat të pak Kujto, kur Musa i tha djeloshit që e shoqeronte, nuk do të ndalem deri sa ta arri vend takimin e dy deteve, edhe si kur të më duhet u dhëtoj shumë gjatë. Kur arritën në vendin ku bashkoheshin dy detet, ata e haruan peshku në tyre, i cili mori rrugën e vete u fut në det. Pas i e kaluan atë vend, a i tha djeloshit, na je po se na lodhi shumë kjo u thim. A i, djeloshit i tha, eshe? Kur që ndruam të shkëmbi, unë e harova peshkun. Për vetë shejtanit as kusht tjetër nuk më pengoi që ta kujtoja peshkun që në mënyrë krejtë të çuditshme u nisë u fut vetë në det. Atëherë, tha Musaj, ai atje është vendi që ne po kërkoj. E kështu ata u kthyen edhe një herë andej nga kishin ardhur. Ata gjetën një nga ropët e të cilit i kishim dhuruar mëshirë dhe i kishim mësuar diturinë të veçantë nga ana jote. Mosaj i tha ati, hidrit, a pranon të vi me ty, që të më mësosh diçka nga udhëzimi i drejt, që të është mësuar ty nga zoti. A i, hidri, fa, sigurisht, ti nuk do të mund të kesh durim me mua, e si mund të durosh për gjëra për cilat nuk ketë diturim. Musa i tha, në dashtë Allahu, do të shohër se do të jem durimtar dhe nuk do të kundrështoj për azgje. A i, Hidri, i tha, nëse më shogjeron, atere mos më pyet për azgje, deri sa unë vetë të të për të. Dhe kështu ata unë nisëm, kur i në anije, a i, Hidri, hapi një vrim në të. A i, Musa, i tha, mos vale hape vrimën që ti fundosësh uftartë e sajë, vërtet bëre një punë shumë të keqë. Hidri tha, a nuk të thash se nuk do të mund të kesh durim me mu? Mos më qërto për faktin që harovë, i tha Musaj, dhe mos më avështirë so këtë shëqëri. Ata vazhduan rrugën dheri sa takuan një fmi, të cilin a i, Hidri, e vrau. A i, a i, Musaj, i tha, Si e vrave një njerit pa fajshëm që nuk kishte vrave as nje? Kjo që bërë është vepër shumë e shumëtuar. A i, Hidri, tha. A nuk të thash se vërtet ti nuk do të mund të kesh durim me mua? Musa i tha. Nëse pas kësaj të pyës për në një, atere mos më lejo të të shëqëroj. Tash më kërë syetim dhe i meje, të mos më lejosh të të shëqëroj. Vëzhduan uftimin diri sa arritën dhe banorët e një qyteti e u kërkuan dujep një nushqim. Por, ata nuk i pranuan si musafir. Aty gjetën një mur që gati porëzoj, e aji, hidri, e ngriti atët. Musa i tha, si kur të kishe dashur, do të umeri e shpërblim për këtë. Aji, i ditur i tha, kjo është kohë e ndarjes me sneshë. Tani un do të tregoj për domethënien e atyre gjërave për të cilat nuk mundet të kesh durim. Sa i përket anijes, ajo ishte pronë disa të varfërve që punonin në det. Unë e bëra atë me cenë sepse për para tyre ishte një sunduës që rëmbend të gjdo anije të regullt. Sa i përket djeloshit, dy përindrit e ti ishin besimtar, prandaj pa të frikë se a i do t'i qonë të ata në humbje e në mos besim. Kështu deshëm që Zotit u jetë të një tjetër fëmi më të mirë, më të respektueshë edhe më të dashu. Përsa i përket murit, a i ishte i dy djelmoshave jetim të ati qyteti, e në të ishte një thesar dhe baba i tyre kishte qenë njeri i mirë. Prandaj, Zotit ju të dëshiroi që ata të dy jetim ta rinin pjekurin e tyre dhe ta anëzirin vetë të sarin e tyre. Kjo ishte mëshira e Zotit të ndë ndaj tyre. Dhe unë nuk bëra as gjë si pas dëshirësime, por si pas ullëzimit Zotit. Ky është sëqerimi për ato gjëra për cilat nuk mundet kesh durim. Ata të pësin për dhulkarnejnin, thua ju, do t'ju tregoj disa gjëra rëthit, Ne i dham pushtet në tokë dhe mjetë për çdo gjë. Kështu, a i ndërmori një utim. Vashdoj rrugën deri sa arriti atje ku përëndon të djeli. A i pasë djeli përëndon të në një burim të zi dhe atje gjeti një popu. Ne i tham, o dhull karnejn, ata mund t'i dënosh ose mund t'i trajtosh mi. A i dhull karnejn i tham. Ate që vazhdon me pa dretësi, ne do të dënojmë. Pastaj, a i do të këtheje të zoti i vetë, i cili do të dënojmë me një ndëshkim të të mërshëm. Ndërsa a i që beson dhe bën veprat mira, do të ketë shpërblimin më të mirë dhe ne do të japim lehtësira. Më pas, a i unisër ishtë për uvë. Vazhdoj deri sa arriti atje ku linë të djeli. A i pas e djeli linë të atje ku ishte një popullë, të cilin e kishim bërë të pambrojtur prej ti, djelit. Kështu ndodhi dhe ne dinim gjithshka për të, për forcen dhe sundimin e ti të drejt. Pastaj mori një rrug tjetër, vazhdoj diri sa arriti mes dy maleve. Atje gjeti një popull që thuaj se nuk upton të as një gjuh tjetër. Ata i than, o dhull karnein, i e gjugjët, dhe më gjugjët po sielin shkatrime në tokë. A pranon që të të paguem dhe të nëngresh një murë mes nesh dhe atyre? A i tha, ajo që më ka dhënë zoti im është shumë her më e mirë, por ju më ndihmoni me fuqi punëtore që të ngre një murë të fortë mes jush dhe mes atyre. Më silni hekur, pasi e ngriti në nivel me dy shpatet e maleve, tha, ndizeni e Kur nisi të vlonë të tha, më silë një bakër të shkrirë që të hedhë këtu. Në këtë mënyrë, ata nuk mund të kapërcenin përceni në asta qanin më. A i tha, kjo ishte mirësi nga zoti i. Me gjithë kur të vijë qasti i vendimit të zotit tim, a i do të bëjë rafshatë. Vendimi i zotit tim është i sigurët. A të ditë, ne do t'i bëjmë ata të përzien si val njëra me tjetërën. Pastaj, do t'i fryhet surit dhe do t'u bohen gjithë bashkë. Atë dit, ne do t'u atregojmë hap i zi gjehenemi njo besimtarve, atyre që i kishin sy të verbuar ndaj paralajmërimeve të mija dhe që nuk dëgjoni. Val, me ndoni njo besimtarët se përveçmeje mund të mërnin si mbrojtës e ropë të mi, ne e kemi përgatitur gjehenemin si vend pritës të jo besimtarve. Thuaj, a t'ju tregoj për më të dëshpëruarit me veprat e tyre? Janë ata veprat e cilve as që në jetën e kësaj bote, por ata mendojnë se janë duke përmi. Janë ata të cilët nuk i besojnë argumentet e zotit të tyre, e as takimin me të, prandaj veprat e tyre as dhe në ditën e gjukimit, nuk do t'u japim as një pesh atyre. Shpërblimi i tyre është gjehenemi, përshkak se nuk besojnë dhe i marin për talje argumentet dhe të dërguarit e mi. Nuk ka dyshim se për ata që besojnë dhe bëjnë pun mira, vend pritës janë kopshtet e firdeus. Aty do të jenë gjithmonë dhe kur nuk do të kërkojnë të largohën nga i. Thuaj, si kur deti të ishte boj për të shkruar fjalet e Zotit tim, deti do të shterej para se të përfundonin fjalet e Zotit tim, madje edhe si kur të mernim edhe një tjetër si e i. Thuaj, unë jam thjesht një njëri si kur se edhe ju. Mua më është palur se Zotit juaj që meriton të adhruat është një dhe i vetëm. Ku shpreson takimin me Zotin e vetë, le të bëj veprat mira dhe në adhurimin ndaj Zotit të Tij të mos përzjej asnjë